Jo vetëm se u zhgënjyen qytetarët në Maqedoni se nuk filluan negociatat me BE-n, në një farë mënyre u zhgënjyen edhe kryesia gjermane, e cila deri në momentin e fundit bëri përpjekje që të tejkalohen çështjet e hapura me Bullgarinë, duke përjetuar këtë si dështim të vetin. Si do të vazhdojnë eurointegrimet? Ish ambasadori në SBA Vasko Naumovski në emisionin e djeshëm Click Plus të televizionit 21 tha se eurointegrimet do të kthehen në gjysmën e dytë të vitit të ardhshëm, kur me Unionin do të kryesoj Slovenia. Zgjedhjet që duhet të mbahen në mars vitin e ardhshëm në Bullgari dhe formimi i qeverisë tërësisht do ta ngatalsojnë këtë proces, vlerëson Naumovski. Previzborit jasë ne bi očekuval, sikogaš koja će se formira nova vlada, bez razlika da li će ostane vladata na aktuelnog premijer Borisov ili pak će dojde socijalističkata partija u Bugarija na vlast, će može da se postават основите на разговорите кои што би можеле да донесат некаков напредок во однос на ова прашање. Не велам дека штом ќе завршат изборите веднаш ќе се реши овој спор. Формулими интерпретими габуари историс për shkak të cilët Çekia, Slovakia dhe Austria nuk i miratuan konkluzionet e Këshillit të BE-s, mund të hap probleme shtesë edhe brenda vetë BE-s, në qoftë se kjo figuron në ndonjë dokument zyrtar. Këshilltari aktual për politikë të jashtme në qeveri Edmond Ademi theksoi se me këtë dërgohet mesazh të keq deri te vendet që aspirojnë të hyjnë në Bashkimin Evropian. Porakata ja ispraćet i do drugite zemi aspiranti vo regionot na nekoj način, što ako najdobriot vo regionot vo ovoj moment ne može da se priključi zaradi takvi непринципилни причини, што останува, да речеме, како очекувате да го решите спорот, односно да дојдете до договор меѓу Косово и Србија. Пас вендимите те Чекис дhe Словакисти мос спранојн конклузионет, на те цилет ме кркеста Булгарис иште ингуадруар формулими интерпретими габуар историс, тани нга Софја Зюртаре thon се у вјен кеќ се кто конклузионе нук јан миратуар на кшилин е БЕС, dhe se me këtë mund të minohet besueshmëria e BE-s. Si një nga vendet anëtare që e mbështesin zgjerimin, Bullgaria do të donte ta inkurajonte Këshillin të ketë çasje më konstruktive sa i takon situatës aktuale, me qëllim që të miratohen konkluzionet gjatë kryesimit me Këshillin e BE-s, thuhet në kumtesën e Sofjes zyrtare.